Dashuria pa kushte e babait. Një herë një kohë në periferi të një qyteti, jetonte një taksist me vajzën e tij të vogël, e gjithë bota e tij sillej rreth saj. Dhe megjithse jeta ishte e vështirë dhe e lodhshme, taksisti kur nuk e humbiste shpresën se një ditë vajza e tij do të rritej dhe do të bënte një jetë më të mirë. Jam e ngopur, babi, dhe nuk dua të hamë. Mirë pra, Angelim, tani shko të flesh dhe babi do të vi pas pak të të mbuloj. E mirë. Gjorgji, taksisti ton, rralli binte të hante ndo një vak të plot, sepse edhe një panine të vogël e fitonte me shumë mund. Kishin kaluar 5 vjet që kur ai kishte humbur gruan nga një sëmundje e rëndë. Kur ajo ishte gjallë, gjërat shkonin më mirë. Gjorgji kishte taksin e tij dhe fitonte mirë për të mbajtur familjen. Por për të paguar kurimin e gruas, ati ju desh ta shiste taksin. Por fatkeqësisht, gruan e tij nuk e shpëtoi dot. Angelim, a do që babi të të tregoj një përall? O, babi! Një herë një kohë, në një mbretëri, por shumë të largët, na jetonte një mbretës. Tani, Gjorgji ngiste taksinë dikujt tjetër, dhe me gjithë se punonte shumë, a i fitonte shumë pak. Ja ku e ke, Angel, qumësht me drithra. Kushta jot, babi? Zemër, babit nuk i pëlqen sot që të pi çaj. Jepi tani, baroje shpejt qumshtin. Çdo mëngjes, Gjorgji e çonte Sarën në shkollë. Pafshim, babi. Edhe Sara si lumirë, shihemi pas mësimit. Dhe që atje, ai nisej në punën e tij duke e ngarë pa u lodhur taksin nëpër qytet. Ditë mbar, Angelim. Kam frik, babi. Nuk e pse të kesh frikë, Sara, ti je vajzë zgjuar si mamaja jote. Mos haro, shkolla e mesme është vendi ku merr formë personaliteti i njeriut. Ti je vetë brumi, zgjidhe pra kallëpin se si ti japësh formë personalitetit tënd. Po, babi. Atë ditë, pasi Gjorgji e la Sarën tek dera e shkollës, një ndjesi krenarie ja mbushi zemrën. Ai ishte krenar për vajzën, dhe e dinte që edhe gruaja do të kishte qenë krenare. Por thellë brenda vetes, Gjorgji e dinte se tani e tutje jeta do të bëhej më sfiduese. Babi, më duhet të blej këto libra. Po, nuk i merr do tek biblioteka e shkollës ti? Jo. Mirë pra, më jep listën. 200 dolar, me para në dorë apo me kartë? Kam haruar kuletën. Më falni. Për këtë orë ti do të marrë 75 dolar. Kaq vlen. Ju lutem, mua më duhen 200 dolar. 200 dolar dhe mu? Po ty të paska lënë mendja më duket. 75 dolare dhe kaq. Do i marrësh apo jo tani? Do ta shes, pra. Shiko, a mund të marr diçka për këtë varse? Si e vjetër është, por që nga prej floriri. Shiko, do të t'jap 200 dolar për të dyja. Gjorgji pranoi, por ju mbajt fryma, sepse varsen e kishte dhurat nga gruaja e tij. Faleminderit. Edhe mos haro 12% interes në muaj si shtëm. Firmose këtu edhe këtu. Babi! Angelim, ja ku i ke librat. Faleminderit, babi, ti je më i miri. Ndërsa koha kalonte, Gjorgji ju desh të fillonte të punonte me orar të zgjatur, sepse shpenzimet e shkollës së Sarës rriteshin. Zotri, sa kushton një sanduiç? $1.50. Më jep një, ju lutem, po vdesurie. Po, telefoni. Po, Angelim! Babi,
më ka marrë shumuria. A mund të më blesh diçka rrugës? Po, a nuk e hëngre darkën ti? Nuk më pëlqeu fare. Prandaj e hodha në plera dhe lava enët. Të lutem, a mund të më blesh diçka? Po mirë, patjetër. Si thua të të marr një sanduiç? Po, ti je më i miri. A mund ta mbështjellësh sanduiçin, të lutem? Ajo natë ishte një nga të shumtat që Gjorgji fjeti me barkun bosh. Por ai nuk e jepte veten. Për të, lumturia e vajzës ishte gjithçka. Dhe ndërsa Gjorgji punonte pa pushim, Sara filloi të zbulonte një botë të re me shoqërinë e saj. Kjo manikyr që ka shumë e bukur, Sasha. Më e mirë se imja. Po, vajza e di, ma ka sjell babai nga Hong Kongu. Prodhimi kufizuar. O, më pëlqen Hong Kongu, po planifikojmë të shkojmë për pushime në ver. Pse je kaq e heshtur sot, Sara? Thjesht po ju dëgjoja ju, vajza. Sara, ti ke thonjë shumë të bukur. Pse nuk e përdor manikyrën? Unë nuk dua t'i lyej në shkollë, por ta dini, në shtëpi kam një koleksion të madh. Duhet t'i përdorosh edhe në shkollë. Ti je shoqja jonë, mos e harro këtë. Si është engjëlli im sot? Babi, të gjitha shoqjet e mia përdorin manikyrë. Dua dhe unë ta kem. Patjetër, po shkoj tani te dyqani të ta blej. Jo, babi, jo tek dyqani i lagjes. I dua marka të njohura, njësoj si ato që marrin Sasha dhe Suzana. Po, Sara. Babi, të lutem, unë i dua ato. I dua. Kalofsh ditë të bukur, engjëlli im. Hej, Sasha, shiko pak tu. Oh, sa ngjyrë bukur, Sara. Oh, sa ngjyrë bukur që qenka. Kush është ai burri që të sjell çdo ditë në shkollë? Oh, ai? Ai është taksisti. Shpejtoni, vajza, Razilia. Vetëm njerëzit që do më shumë mund të ta thyejnë zemrën dhe të bëjnë të derdhësh lot. Atë ditë, Gjorgji e ngau taksin me zemër të thyer. Sepse ai vërtet ishte taksist për botën, por për Sarën ishte babai dhe kjo u përmbys atë ditë. Babi, mjafton, mund të më lësh këtu. Skep se vjen deri tek dera. Prandaj tani mund të kthesh, babi. A je sigurt se unë gjithmonë të kam lënë deri tek dera, që kur ke qenë vogël? Të lutem, babi. E mirë, mirë. Nëse dikush ka provuar atë që provoi Gjorgji, ai e kupton se çfarë do të thotë dhimbje. Gjorgji e dinte se Sarës i vinte turp nga profesioni i tij, por si baba i dashur, ai e gëlltiti dhimbjen. Koha kaloi dhe Sara, dikur e dashur dhe pafajshme, arriti të bëhej një mendje madhe dhe arrogante. Të premten, shkolla bën një ekskursion dhe do të shkojnë të gjithë. Do të shkoj edhe unë. Pa tjetër, ku do të shkoni? Fort Lauderdale. Çfarë? Në $250 përfshihet fluturimi, qëndrimi dhe ushqimi. 250? Po. Po, a nuk mund ta shmangësh dot? Sigurisht që jo. Çfarë po më thua kështu? Pagesa duhet të bëhet e shumta deri pas nesër. Natën e mirë, babi je më i miri. Natën e mirë. Çfarë është kjo? Unaza e martesës. $200, asa dhe një cent më shumë. Po, mua më duhen 300. Nuk bëhet, më vjen shumë keq, po jo. Ju lutem, pranoj edhe me interes më të lartë, por dua $300. Më pëlqejnë të dëshpëruarit se më shtojnë fitimet. Firmos këtu edhe këtu. Ja ku i ke $250 për ekskursionin dhe 50 të tjera për t'i patur. Por mos i përdor nëse nuk ke vërtet nevojë për to, ë? Në rregull. Tani bëj gati çantën, ndërkohë unë do të bëj sanduiçe për udhëtimin. Për udhëtimin tim?
Babi, unë do të fluturoj. Nuk lejohet ushqimi me vete, sepse të japin në avion. Oh, ashtu, mirë gabim im. Të dua shumë, babi. Kujdesu për veten e ngjëllim, edhe ja, baje telefonin tim. Kur të mundem, do të telefonoj. Ky është telefon shumë i vjetër, babi. Shoqet do të tallen me mua. E di çfarë? Do të them që e kam harruar telefonin në shtëpi ose diçka të tillë. Aha, e mirë. Gjorgji e la vajzën e ti në aeroport. Nuk mund t'i thoshte asaj se sa i shqetësuar ishte për ëngjëllin e ti të vogël. A i tha vajzës miru pafshim dhe u largua. O, zoti madhë, më në fund po ikim edhe ne nga qyteti. E di, Suzana, po ku është Sasha? Ajo po vonohet, por s'ka gjë. Eja të futemi brënda. Çfarë po kërkon? Por, nuk po e gjej biletën time. Çfarë? Unë e futa atë në çantë. Mos më ka rënë diku. Sara, pa biletë nuk mund të hypësh në avion. Çfarë? O, mos më thuaj. Qetëso, kërko mirë. Ndërkohë, edhe pse me zemër të lënduar, Gjorgji kishte arritur në qytet, kur papritur pa biletën e Sarës tek ndenjësia e pasagjerit. O, zot i madh, ëngjëllin pas ka harruar biletën këtu, dhe avioni i niset pas një ore, ndërsa unë jam kaq larg aeroportit. Dhe gjithë ky trafik. Por Gjorgji nuk do ta linte vajzën të humbiste fluturimin. I vendosur si gjithmonë, ai ktheu taksin dhe nxitoi në drejtim të aeroportit. Gjorgji shpejtoi nëpër trafik, bëri disa shkurtime dhe hyri në korsinë e shpejtë. Dhe më në fund, mbërriti në aeroport. Por pikërisht kur po i afrohej portës, një taksi erdhi nga ana tjetër dhe u përplas me të tijën. Aty u mblodhën shumë kalimtar dhe policë. Sasha, po pse u vonove? Më falni, vajza. Sara, ishte për fajin e shoferit tënd. Ai bëri aksident këtu jashtë. Çfarë? Sara doli me nxitim nga aeroporti dhe duke qarë mes për mes turmës pa taksin me xhamin e parë të thyer dhe babain që me zi merrte frymë. Engjëllim, ke harruar biletën. Lotët rrodhën nga sytë e Sarës dhe zemra ju mbush me mirënjohje dhe dashuri. Ajo e përqafoi fort babain. Më vjen shumë keq, babi. Dua të më falësh, babi. Të dua shumë, babi. Më falë që nuk kam qenë një vajzë e mirë. Ti nuk e qenë e mirë, Sara. Ti ke qenë më e mira. Sara, taksisti e ka biletën tënde? Dhe në atë qas, Sara u kthye nga shoqet e saj. Ai nuk është taksisim, ai është babaim dhe unë jam shumë krenare. Dhe kjo ishte historia e një vajze dhe e dashurisë pa kushtëzuar të babait për të. E di, ka shumë histori për dashurinë e nënës, por edhe dashuria e babait është po aq e pa kushtëzuar sa e nënës, vetëm se jo të gjithë baballarët e shprehin ashtu si nënat. Prandaj, të dashur fëmijë duhet t'i kuptojmë ata gjithmonë dhe të jemi të sjellshëm dhe mirënjohës për ta. Gjithmonë.